Fatlumi, një elektricist 60 vjeçar që jeton në qarkun e Kuksit në malet e Shqipërisë Veriore, i simpatizon të rinj që kanë provuar fatin duke e kaluar ilegalisht kanalin anglez, edhe pse i pret një ardhme pas sigurt në Britani. Ata kanë të afër matje, thot ai, në një kafene Buzrrugës me pamje nga luginat me taraca, ku ka pak punësim përveç punëve bujqësore të paguara keq. Ata shkojnë për punë të ndershme, vetëm ata me familje të pavëmendshme mund të përfundojnë me bandat e drogës. Ka një mungesë të dukshme të burrave 20 vjeçar në Kukës, pothuajse të gjithë në këtë rajon, duket se kanë të afër me rreth 150.000 shqiptarve që vlerësohet se jetojnë në Mbretërinë e Bashkuar. Ata janë pjesë e një eksodi kombëtar që është rritur këtë vit. Sipas shifrave të qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar, numri i shqiptarve që mbërrinin ilegalisht përmes kanalit u rrit me 43% midis majit dhe shtatorit të këtij viti. Suela Breverman, sekretarja e brendshme, quajti valën një pushtim dhe i përshkroi shumë prej emigrantëve si kriminal, duke çuar në një përgjigje të zemëruar nga kryeministri shqiptar Edi Rama. Të ndodhur në një udhkryq mes grekëve, turqëve dhe slavëve, shqiptarët kanë një traditë migrimit jashtë vendit që daton shekuj më parë. Brezi i fundit ishte ai në vitet 90 që mori rrugën pas dekadash varfërie ekstreme dhe izolimi në regjimin komunist të Enver Hoxhës. Kjo u pasua nga një tjetër eksod i njerëzve që ikën nga vështirësitë ekonomike. Pastaj një tjetër si shqiptar etnik që ikën nga lufta në Kosovën fqinje rreth vitit 2000. Sipas Instat, Instituti Shqiptar i Statistikave, rreth 1/3 ose 1.7 milionet të gjithë shqiptarve tani jetojnë në diasporë. Për ata që mbetën në vend, paga mesatare mujore është 60.000 lek ose 450 pound në muaj, sipas Instat. Megjithatë, në zonat e thella rurale si Kuksi, pagat mund të jenë dukshëm më të ulta. Shumë njerëz ja dalin ban përmes punëve shtesë që nuk pasqyrohen në statistikat zyrtare. Fatlumi, i cili nuk pranoi të jepte emrin e tij të plot, mbijeton duke u kujdesur për shtëpitë e tre vëllezërve të tij që punojnë në Londër. Dy janë elektricist dhe një punon si shofer autobusi. BMW-ja e Fatlumit ka targa të Mbretërisë së Bashkuar. Kontrasti midis mundësive ekonomike në luginat e largëta si Kuksi dhe Mbretërisë së Bashkuar është i madh, thot Edval Zoto, një konsulent i pavarur që drejton një program të ri të financuar nga qeveria e Mbretërisë së Bashkuar në rajon. Situata në Kukës është si në një pellgu i mbledhës, si institucionet janë braktisur. Shkollat e ndërtuara për 300 fëmijë tani kanë vetëm 50. Punët zhduken ashtu si edhe mbështetja e sigurisë së familjeve. Universiteti i Tiranës mbylli degën e tij lokale, nuk ka ngritje në karrierë, nuk ka vizion për jetën në këtë vend, thaj. Ai shtoi se të rinjtë e rajonit tundohen nga një botë parave të lehta të portretizuara nga trafikantët që përdorin imazhe dhe video në një fushatë të sofistikuar në mediat sociale në Instagram dhe TikTok. Parë nga veriu i Shqipërisë rurale, Londra është jashtëzakonisht e pasur edhe për ata që merren me drogë, tha Zoto, duke shtuar se prindrit në zonë janë të tmerruar se djemtë e tyre do të tërhiqen nga bandat e drogës. Shoqëria shqiptare është e habitur nga ato video të TikTok, tha ai. Ato e bëjnë krimin magjepsës. Programi i financuar nga Britania e Madhe ka një vlerë prej 8.3 milion pound për 4 vjet. Kjo synon të përgjigjet fushatave të bandave në mediat sociale, si dhe të ndihmojë të rinjtë vendas të gjejnë punësim domethënës në bizneset shqiptare. Kjo përfshin zhvillimin e turizmit lokal, duke trajnuar punëtorët e shpëtimit malor dhe guidat. Bën fjalë për hapjen e një qendre informacioni turistik dhe krijimin e një qendre rinore ku të rinjtë mund të mësojnë gjuhë dhe aftësi kompjuterike. Në një afat më të shkurtër, kur dimri mund të ngadalësojë migrimin, ekspertët vendas presin që shifrat të rriten përsëri vitin e ardhshëm. Dikur kishte një procedurë të shtrenjtë që kushtonte deri në 20.000 pound për në Britani. Ajo përfshinte dokumente të rreme, rishfete kufitare dhe fluturime ose udhëtime me kamion. Këtë vit kostoja e një udhëtimi në Mbretërinë e Bashkuar ka rënë në rreth 5.000 pound. Kjo pasi kontrabandistët po përdorin varka të vogla për kalimin e kanalit. Në një video të fundit, Alastair King Smith, ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Shqipëri, ju lut shqiptarëve për të mos besuar tek trafikantët. Ajo që po shfaqet në mediat sociale nuk është realiteti, mos shkoni ilegalisht, tha ai. Kryeministri i Shqipërisë, i cili kundërshton qendrimet britanike për numrin e shqiptarëve që kalojnë kanalin, tha në një intervistë për Financial Times se ai ka diskutuar mënyrat për të goditur bandat e drogës me qeveritë e një pasnjëshme britanike, por propozimet e tij nuk u ndoqën kurrë. Kur Boris Johnson ishte sekretar i jashtëm, ai rriti krimin shqiptar në Londër, tha ndër të tjera Rama. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.